Edhe e fundit, me qënë se është diskutuar kaj shumë, zoti Ademi, lëvizja vetëvendosje, roli Albin Kurtit në këto zgjedhje, ndikim apo jo, pozitiv apo jo, për këtë duat ju pyes juve, për Albin Kurti u përfshi drejt për drejt në të vërtet në fushat. Pse? Çfarë influence ka Albin Kurti në Maqedoni? Ku ka influence? Sa faktor është dhe sa faktor mund të bëhet? Po studion terrenin për të ardhmen, se shumë e lidhen edhe me Shqipërinë, ku të shtohen në zgjedhjet e fundit parlamentare. Pse i duaj Albin Kurti dhe qeverisë së tij ky investim në Maqedoninë e Veriut? Albinizmi është si rrymë shumë e madhë me këtë një. Nuk është vetë vendosit të është Albini si figur politiki i cili e ka kryuar të imajin e një personi i cili është i pakorruptuar, lufton në oligarkit ekonomike, është patriot, nuk bën koncesione kërshin shtetit, edhe prandaj ka një dhe respektit madhë të kumplata e jonë që akoma konsiderohet me dhanë ka një vlerë patriotiket madhe. Tani, unë nuk duhet të flasë pak, sepse kemi folur bashkë sa herë për kyqen e Albinit. Unë duhet të flasë pak për albinismin si frim të këvleni. Tani, ju kene një lej koalicioni që kanë zirë një figur politike për kandidat për prezident, edhe në qofë se do prisnit ose do duhet që Albinit të ishte vlera e shtuar, ju nga Albini kryoni figurën kryesore i cili tuaj se garon në zgjedhjet prezidenciale si individ menda këti kësaj gare politike me Maqedoninë. Por sulmet i pati të drejtë për drejta për njërin prej kandidatëve në garë, zoti Ademi? Jo, qartë, për në qëfë se ju të gjithë misionin tuaj e ke ndërtuar bi narrativin se qëfar do thot Albini, ose sa për kraje të bëj në najep Albini, se sa do ndryshoj ta do jetë margjine e përkraje se do bëjt e këvotus një Albini dhe shkojnë e fotografojnë një qdo ditë më Albinin. Kjo pastaj këthejet në misionin e juaj politik. Dhe votusin shqiptar do të disi që falloj vizioni keni ju për Maqedoninë, që falloj programi keni ju për Maqedoninë, si do absorboni votat e bujqve, pensionistve,